Sekretari i përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg ka dhënë porosi të qarta për Kosovën pas takimit me presidenten Vjosa Osmani. Stoltenberg tha se çdo veprim duhet të koordinohet me KFOR-in. Në përputhje me zotimet e Prishtinës që nga 2013-a, çdo lloj zbarkimi forcës së sigurisë së Kosovës në veri të Kosovës kërkon pajtim, pëlqimin e KFOR-it dhe presim konsultime me kohë kuptim plota për çfarë lloj zbarkimi që mund të ndikojë mjedisin e sigurisë, theksoi ndër të tjera shefi i NATO-s. Vazhdojmë të monitorojmë situatën dhe qëndrojmë të gatshëm të veprojmë për ta përmbushur mandatin ton të Organizatës së Kombeve të Bashkuara, shtoi Stoltenberg. Shefi i NATO-s tha po ashtu se e mirëpret takimin e 14 shtatorit ndërmjet kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić. Këtë ai e cilsoi si të vetmen mënyrë për të zgjidhur çështjet e mbetura dhe për të arritur zgjidhjen që respekton të drejtat e të gjitha komuniteteve. Kjo kërkon durim, insistim dhe kompromis, theksoi Stoltenberg. Ky takim, siç tha Stoltenberg, është mundësi për Kosovën që të tregoj që është palë përgjeshme. Sekretari përgjithshëm i NATO-s Jens Stoltenberg tha se nuk është e vërtetë që Alianca Perëndimore Ushtarake po i mbyll syt ndaj veprimeve të Serbisë. I kemi bërë shumë të qarta mesazhet tona në Beograd e këtë e kam theksuar shumë qartë në takimin me zotin Vučić këtë javë, tha shefi i NATO-s. Presidenti i Kosovës Vjosa Osmani është takuar edhe me ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në NATO. Smith ka thënë se Shtetet e Bashkuara vazhdojnë të mbështesin avancimin, stabilitetin dhe prosperitetin në Kosovë. Eri theksova se do të vazhdojë të mbështesë avancimin e stabilitetit dhe prosperitetit në Kosovë, duke ecur drejt synimit të saj për integrim euroatlantik dhe në Ballkanin Perëndimor në tërësi, ka shkruar ajo në një reagim në rrjetin social X.